Diplomacia austriake është e shqetësuar për tradhtin e mundshme të krerëve shqiptar. Një artikull i botuar nga një revistë vieneze në një shkurt 1914, më shumë se një muaj para mbritjes së Prinz Vidit Ndurrës, në një atmosferë pozitive, kur tashmë duket se mosmarrveshjet, qejfmetjet dhe ambicjet për pushtet krerëve shqiptar në Dukje ishin sheshuar. Pikërisht në këtë periudhë na rrëfen shumë gjëra ditur e paditura, rreth një kohe nga më interesantet në historinë tonë kombëtare. Roli i shperandorisë dualiste austro-hungareze sa vinte e rritej dhe interesi saj shihe jo vetëm politikat që ndihte, por edhe në rritje në raportimeve dhe interesit për Shqiprinë dhe Shqiptarët. Si pasoj vinte në kohë reale edhe furnizimi i publikut vienez me informacione rreth krerëve më të rëndësishëm shqiptar, emrat e cilve a i njihte prej kohësh për bëmat e tyre. Po çfarë shkruan të më konkretisht revista vieneze për figurat më të lakuara të kohës ndërtroje shqiptare? Cili ishte si pas tyre Esat Pasha, Ismail Kemali, Hasan Prishtina, Isa Buletini, Dervish Hima dhe Preng Bibdota? Cila ishte historie erët që vërtitej rreth familjes së kapitanit të mirëditorve? Cilat ishin dyert më në zë, në vend, të cilat kishin hequr dorë tashmë nga pretendimet e tyre për të qenë në krye të fronit shqiptar, dërsa fuqitë e mëdha me shumë vështirësi në unison kishin rënë tashmë dakord për modelin mbret gjerman për shqiptar, sikurse kishte ndodhur më parë fundi edhe me Greqinë, Rumaninë dhe Bullgarinë. Dërsa ishte lënë pas rrëfimi i Shkodrës, por ishte dorzuar në fatin e vet Janina, teksa shqiptarët kishin konsumuar tashmë prej më shumë se një viti një akt shumë të rëndësishëm, siç ishte shpallje pavarësisë. Po vuanin shumë pasojat e luftës balkanike, duke ju friksuar zhvillimeve tjera, por njëkohësisht duke shpresuar edhe për një herë të rendryshimesh në plotësi mëndrash të mëdha. Dëgjojeni materialin e plot të përkthyer nga gjermanishtja. Qeverisje Prinz Vidit u dha fund të gjitha ëndrave të krerëve shqiptar. Siç dihet, nuk kishte mungesë të familjeve fisnike që pretenduan ndërkaq fronin shqiptar, përveç princërve të mirëditorëve. Shqipëria ka 5 familje fisnike, Toptanët, derë nga cila rrjet edhe Esat Pasha, në Shkodër Bushatlin, pasardhës i fundit i cilve Xhelali u martua me një vajzë të Abdulhamidit. Në Epir janë Delvinjotët, Libohovitët, të cilët që verrisnin Janinën për gati 600 vjet dhe që shef të tyre aktual kanë Mufit Beun, janë edhe Vlorajt, më i moshuarit cilvi është Ismail Kemal Beu. Esat Pasha, i cili është nga familja Toptani, e cila është me origjinë veneciane dhe që u konvertua në islam në 1450, është në të 50-at e tij. Ai u bashkua me ushtrinë turke si një ushtar i thjesht, pas një shkollim. Pastaj shkoi në gjendarmëri, pasi atje vuri re se kishte më shumë për të fituar dhe ishte një mbështetës besnik i Abdulhamidit. Në vitin e revolucionit Gjon Turk 1908, a ju përmbajt me kujdes. Kur Shkodra u rrethua nga Malazes në luftën balkanike, Esat u tur atje me trupat e ti ndimë se shqiptar. Komandanti turk Hasari Zapasha u qilua me pabesi pas një darke të organizuar nga Esati në shtëpinë e këti. Esati thuhet se ka urdhuruar vrasjen për të shtënë dorën e vetë drejtimin e Kalas dhe qytetit të rrethuar. Para dorëzimit Shkodrës, tashmë të rrethuar, Esati nënshkroi një marrëveshje të fshehtë me mbretin Nikola Pashik, i cili thuhet se i siguroi atij një bakshish të majë. Pastaj Esati u tërhoq me ushtrinë e tij të vogël në Shqipërinë e Mesme, u kthye dhe ngriti atje qeverinë e tij. Pushteti i tij u rrit dukshëm dhe maçorët u bashkuan gjithashtu me të. Puçi i dështuar i Vlorës, i kryer përveç se nga Ismail Kemali, edhe mendimin e dyshuar të Esatit, prishin pas çdo plan. Komisioni ndërkombëtar i kontrollit përfundoi një pakt me Esatin, i cili hoqi dorë nga ëndrat e tij princërore dhe vendosi veten në krye delegacionit shqiptar që i afroi Prinz Vidi kurorën e mbretit. E kështu që Esati e ka siguruar tashmë të ardhmen e tij. Ismail Kemal Beu nga familja Vlora është e kundërt e Esatit. Ai flet dhe shkruan në gjuhë të ndryshme, përfshir frëngjishtën, ndërsa Esati ishte analfabet. Esati është një autodidakt dhe njëri i dhunshëm. Ismail Kemali është një diplomat, politikan, orator, edhe në një farmase edhe burokrat.
Ismail Kemali i detyrohet një pjesë të madhe të karierës së tij ish vezirit më Ferit Pashës, i cili është gjithashtu kushri i Kemal Bejblorës. Ismail Kemali ishte kryetari i grupit parlamentar shqiptar në parlamentin e Turqisë së Re. Gjatë kundër revolucionit më 1909, ai qëndroi pranë Abdul Hamidit dhe si pasoi u dua me vdekje për këtë vendim. U aratiste propagandoi intensivisht në Evropë për një Shqipëri të pavarur. Sikur se Esati për dorëzimin e Shkodrës, Ismail Kemal Beu dhe trupa shqiptare ju drejtuan janinës në luftën balkanike, por në vënd që të hidhen për krah garnizonit raskapitur turk, u të hoqë më njanë, duke pritur. Gjuhët e Liga pretendojnë se ai pati marrë rushfet në monedha ari nga grekat, edhe sot e kësaj ditë e faji për atë që janina sot është në Greqi, i vishet ati. Si do qoftë ndikimi i Kemal Beut në jug të vendit ishte aq i madh, sa që ai ishte në gjendje të krijonte një qeveri të përkohshme për gjithë shqiptarët në Vlorë. Esati si ministri i brendshëm gjithashtu ishte pjesë e kësaj qeverie për disa kohë, por nga që të dy nuk i hapnin rrugë njëri tjetrit. Esati sërish u largua dhe që nga ajo ditë të dy janë tashmë kundërshtar të hapur. Ismail Kemal Beu gjithmonë kishte një kokë të vetën e megjithatë nuk posedonte autoritet të mjaftueshëm për t'i bërë gjërat që donte. Kur Ismail Kemal Beu e gjeti veten gjithjemë të vetmuar, ai bëri gabim të merrej me politikë, duke marrë me vete gjithë rrezikun. Ai negocioi me Turqinë në lidhje me mbështetjen e Shqipërisë. Kështu ai u përfshin çështjen Bekir Gërbeneja dhe u detyrua të jepte dorëheqjen. Komisioni ndërkombëtar i kontrollit s'kishte ndërmend të bënte shaka. Në Durrës, në Hotel Adriatik, shpesh mund rastisësh të takohesh me njëri gjigant nga shtati, që mban ca kaçurela të zeza në kokë mbi qafën e Ideni, e i cili është kërcnuar 26 herë me litarin e mëndafsh. Është Dervishima Beu. Si redaktori gazetës Skiptari, Dervishima e sfidoi shpesh regjimin gjontur, pa ju dritur kjerpiku. Guximi ti i madh në këtë luft gazetareske e cila i vuri dhe jetën në rrezik të vazhdueshëm, i siguroi ati një pozitë të shkëlqyer në vendin e tij të ri. Preng Bibdoda, kreu i mirëditorëve, është krejtësisht ndryshe nga tipat e përshkuarën parë. Ai ka shtëpinë e tij mikpritse në Shkodër, pasi u kthye në dhunën e tij nga shumë vite burgjar, pas rënjes Abdul Hamidit nga Stambolli, e tani është mbi 60 vjeç. Si kryetari fisit të mirëditorëve, luftoi kundër malazezëve në rininë e tij të hershme. Arsimimi i tij vlerësohet si i gjerë, një bibliotekë e pasur, veçanërisht në italisht, zbukuron studion e tij. Ajo përpojti kultivonte mirëditorë, të njohur si Cuba. Donte të pajtonte 250 familje që ishin gjakmarrje, por plani dështoi, e madje vetë Prenka u kërcënua me vdekje. Një histori errët ka qarkulluar ndërkaq në gjirin e familjes tij. Martesa e parë Prenkës ishte pa fëmijë, e nga që ëma e tij nuk po duronte dot më turpin, pasi në Shqipëri është turp për një grua të mos ketë fëmijë, edhe nga që martesa nuk mund të përfundonte dot në divorc. Mirëditorët janë katolik. Mbrojtës janë derit familjes, atëherë rëmbeu pushkën dhe qiloi mbi nusën e saj. Vetëm kohët e fundit, Preng Bibdoda u martua për herë dytë me një grua bjonde e të bukur, e cila ndiqet në çdo hap nga një turproj. Një luftar i vjetër rendet çdo ditë në rrugët e Vlorë. Trupi i tij është i përkullur para, kostumi kombëtar zbulon portretin e tij të vërtet dhe gjithçka që ai ndesh i përkullet, duke përshnetur me frikë, ishte i Saboletini. Në rinia i shkëlqeu në qitje dhe u mbiquaj qitësi i zogjve, pasi mund shtinte i sigurt me një zokë edhe gjatë fluturimit. Aventurieri u bë të merr i qarkut të Mitrovicës, derisa Abdul Hamid i thirrri atë pas në Stamboll. Ai refuzoi titujt dhe oficjet ju ofruar, por mori një pension përkundër premtimit për të qëndruar besnik sultanit. Por ai e theu premtimin e tij kur Shefqet Turgut dhe Mahmud Shefqet Pasha kryen ekspeditat e tyre mizore kundër Shqipërisë. E u bë kësisoj kreu i lëvizjes revolucionare. Pas shtypjes së kurengritjes shqiptare, a i ku në Malzi dhe prej ande organizoi një kurengritje të re, e cila zgjati deri në shpërthimin e luftës balkanike. I Saboletini është një kalorës shqiptari prerjes së vjetër, një karakteri tili i ashpër fshatar, një gjigant i qeshur. Ja pra, ky ishte informacioni interesant të cilin e ka sjell autori Armand Plaka në publikimin e telegrafi.com.